Materialet me fotografi, videomateriale dhe deklaratat e dëshmitarve të mbijetuar ekspozojnë krimet makabre që forcat serbe kanë kryer gjatë masakrave, vrasjeve dhe djegjeve të pasurisë shqiptarve në rrethinën e Kaçanikut. Kundër më të rëndat është masakra e Kotlinës, në të cilin fshat janë gjetur 26 kufoma të futura në një bunar. Sot kemi pranuar profesorin këtu për me dorëzuar një material, të cilët është kompletuar nga viti 2011 kur është formuar një komision nga kuvendi dhe ekzekutivi bashkarisht me shoqërinë civile, të cilët na kanë ndihmuar në grumbullimin e materialeve dëshmive të luftës në Kosovë vitit 98-99. Kështu që sot kemi bën grumbullimin dhe i kemi grumbulluar në 12 regjistrator, duke filluar nga viti 98 deri në përfundim të luftës. Kështu që kemi këto të grumbulluar në radhitjen nga tubimet, protestat nga Këshilli për të drejtat e njerëzit që na ka furnizuar material, pastaj vijnë materiale të tjera nga dëmet e luftës në krimet e luftës, në krime në njerëz dhe dëme materiale. Grumbullimi i materialit dokumentues sipas Fahri Vishit ka nisur më njëherë pas çlirimit të Kaçanikut, ku pjesëtarë të Ushtrisë Lirimtare të Kosovës kanë gjetur trupat e pajet të masakruarve në vende të ndryshme. Duke falendëruar në komandën e Ushtrisë Lirimtare të Kosovës, brigadën 162 Gimeron, me 13 qëshor me iniciativën e ushtarëve të Ushtrisë Lirimtare të Kosovës, pasi që dharë kontribute për lirinë e Kosovës, dhe ta shishën sfida tjera, dhe balafacimet të cilët në çdo vend ku bëshin për kufoma që këshin mbetën, ta u borosë të vrarë dhe të masakruar nga forca serbe. Me vetë iniciativë, me punë kombëtare, kemi fillu punën me 13 qëshor. Dhe a shumë interesant. Në 13 qëshorë kemi fillu punën, kurse me nëmë, po dhe natë nëmë, kemi arri si komon dhe si komision apo si u qurë të atërë, që pasilin të përnavin e jetime të hapës komplet me ekipe e autorizuar, i cili ka fillu e punën në Kosovë. Ndërka që kreu i Institutit për hulumtimin e krimeve të luftës në Kosovë, Ismet Salihu, tha se këto materiale dëshmojnë krimet më të rënda të kryera në Evropë që nga lufta e dytë botërore. Salihu tha se duhet të punohet në zbardhjen e të gjitha krimeve të kryera nga Serbia në Kosovë në shekullin e fundit, për ndryshe do të bëj edhe një krim mbi viktimat në rast se heshtet. Një aktiviste e shquar Fitnete Ramosaj, ku prezentuan krimet që janë kryer në gjatë luftës 98-99. Ajo që është shumë interesant, Fitnetja aty këtu ka qitë dhe i ka ekspozu disa fotografi ku faktohen, si më thanë, krimet të cilat që në kry në vitin 1912, 1914, 1928, 1939, gjatë luftës dytë, pas luftës edhe deri këto luftën e fundit në Kosovë në 98. Abedin Selimaj, bashkëpunëtor profesional i këtij instituti, tha se me grumbullimin e materialeve të këtilla në përkomunat e Kosovës, vendi ynë do ta ketë më të lehtë për të ngritur padi ndaj Serbisë për krimet e luftës në Kosovë.